الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम लिखिएगा फरमाते हैं कि खुदा ताला ने Mesiu premtuar alayhis salam thot, Zoti e ka krijuar njeriun që ai ta gjej njohjen e tij dhe afrimin me të. जो इस असल गरज Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Do të thënë, un kam krijuar gjindet dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua, कि फलां ज़मीन thot Zoti. फलां मकान बना लूं Ai që nuk e merr parasysh këtë qëllim kryesor dhe natë e ditë mbetet i zhytur në shqetësime për ta fituar botën, कुछ दिन se si ta blej filan tokë, se si të ndërtoj filan shtëpi, se si të përvetësoj filan pasuri e tjetira. के रसूल का Çfarë trajtimi mund të pres prej Zotit përveç se t'i jap një afat e pastaj t'i marr jetën? मुकाबले कदर Njeriu duhet të ketë një mall në zemër për të gjetur afrimin me Zotin, për shkak të të cilit ai bëhet i çmueshëm para Zotit. Nëse zemra e tij nuk e ka këtë mall, por i dhimbset vetëm dunjaja dhe gjithçka tjetër që gjendet në të, atëherë pas një afati të shkurtër ai shkatërrohet. अक्सर लोग Pastaj Mesiu premtuar Islam vijon, është për të ardhur keq që shumica e njerëzve që lindin pas moshës së pjekurisë në vend që ta kuptojnë detyrën e tyre e ta kenë parasysh qëllimin dhe synimin e jetës së tyre, gjepen pas botës duke braktisur aq shumë me pasuritë dhe ndërimet e botës, u mbetet shumë Zotit. खुदा ताला का हिस्सा Madje as nuk mbetet fare në zemrat e shumicës prej tyre. लोगों के दिल Ata zhyten voti përfundojnë arin se ekziston edhe Zoti. और फना हो जाते हैं, उन्हें खबर ही नहीं होती Pra, कि खुदा भी कोई है. ky është ai kuptimi gjerë i thënies së Allahut të Madhërisëm në të cilën ai thot, un kam krijuar gjindet dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. अल्लाह ताला के इस फरमान Që adhurimi i vërtet është pikërisht gjetja e pëlqimit të Allahut në çdo çështje. खुदा ताला Adhurimin e vërtet mund ta bëni atëherë kur do ta keni parasysh edhe porositë e Zotit të Madhërisëm. Edhe botën ta fitoni, por sipas parimeve të caktuara prej Zotit, इबादत वो है e jo duke bërë mashtrime, dredhi ose duke thënë gënjeshtra. आज सामने है. Pra, nuk duhet që të keni parasysh vetëm fitimin e botës, duke harruar fare Zotin e Madhërisëm. कि हर वक्त दुनिया का रसूल ही पेश नजर रहे. Detyra e adhurimit nuk mund të plotësohet vetëm duke falur namaze. झूठ धोखा फरेब से Në hutben e kaluar kisha folur që nëse nuk do të jeni të vëmendshëm और खुदा ताला për të kryer obligime të tjera, atëherë edhe namazet nuk do t'ju sjellin ndonjë dobi. नमाज़ें पढ़ने से अदा नहीं होती. Për shembull, nëse njeriu nuk punon me drejtësi e vërtetësi në çdo punë, कि बाकी अहकामात की adhurimet që bën dhe ardhja e tij në xhami nuk e përfshin atë në adhuruesit e Zotit. मगर मसलन अगर इंसान Në të njëjtën mënyrë, के हर मामले में edhe ligësi të tjera siç janë mëria, zilia, urrëtia e tjera, नमाज़ें पढ़ने të gjitha këto i bëjnë të pavlefshme adhurimet që ai bën, pra adhurimet që bën njeriu. कीना है, हसद है, वो Adhuruesi i Zotit vetëm atëherë mund të quhet i tillë kur në çdo çështje merr parasysh pëlqimin e Allahut të Madhërisëm dhe fitimeve të botës nuk i jep asnjë vlerë. मामले में अल्लाह ताला Unë shpesh prek këtë temë për t'ju tërhequr vëmendjen rreth saj. Edhe sot do të flas pikërisht rreth kësaj, por duke përfituar nga një fjalim i xumas i kalifit të dytë të Mesit premtuar. मैं अक्सर Allahu qoftë i kënaqur me të. दिलाता रहता हूँ Do të marr vetëm ngjarjet që ai tregon, sepse vetëm në këtë mënyrë mbase mund të shkurtohet, mund të përmbledh fjalimin. Në fakt, Hazrat Kalifi i dytë आपके सामने पेश करूंगा. zhvillonte temën duke përmendur ngjarje të ndryshme, të cilat na japin edhe modele praktike të porosive apo këshillave që jepen aty. अनहु का तरीक था Përpara se ta vijoj këtë temë,
dua t'ju lexoje dhe një fragment nga shkrimet e tij, i cili hedh dritë mbi pozitën e tij, në mënyrë që edhe brezi i ri të ketë njohuri rreth tij. Në një shura, pra mbledhjen e Këshillit të vitit 1936, ai thot: një kalifat është ai që Zoti i Madhërisëm i bën njerëzit që të zgjedhin kalifin e tyre, të cilin edhe ai e pranon, pra të cilin edhe Zoti e pranon. Por ky kalifat nuk është i tillë, thot për vete. Pra, thot, unë nuk jam kalif vetëm sepse pas vdekjes së kalifit të parë, rahimahullahu alej, antarët e xhamatit musliman Ahmedia u mblodhën dhe ranë në ujdi për kalifatin tim. Por jam kalif edhe për shkak se para kalifit të parë, Mesiu premtuar Islam, përmes shpalljes së Zotit të Madhërisëm, kishte parashikuar se unë do të bëhesha kalif. Andaj, unë nuk jam vetëm kalif, por kalif i premtuar. Unë nuk jam i dërguar, por zëri im është zëri i Zotit të Madhërisëm. Këtë ai e ka treguar përmes Mesiut premtuar Islam. Me një fjalë, pozita e këtij kalifati është midis profetizmit dhe kalifatit. Andaj, kjo nuk është në një kohë që xhamati Ahmedia ta lërë që të shkojë kot e më pas të mund të pranohet te Zoti i Madhërisëm. Ashtu siç është e vërtetë që profeti nuk vjen çdo ditë, në të njëjtën mënyrë edhe kalifi i premtuar nuk vjen çdo ditë. Ishin këto fjalët e kalifit të dytë. Realisht, jeta e tij në vetvete është një shenjë e vërtetësisë së Mesiut premtuar Islam, sepse Zoti i Madhërisëm e kishte njoftuar Mesiun premtuar Islam për dijen dhe njohjen e Zotit që do ta kishte djali i tij, pra kalifi i dytë. Për këtë arsye, duhet të përfitoni edhe personalisht nga dija dhe irfani i tij duke studiuar, pra irfan do thotë njohja rreth Zotit, nga dija dhe irfani i tij duke studiuar librat e tij. Por nga që librat e tij nuk janë përkthyer në çdo gjuhë, është e nevojshme që të sillet në një pjesë në formë fjalimesh. Për këtë arsye, unë her pas here sjell ndonjë gjë nga ato dhe jo paraqes juve. Para disa muajsh ju kisha lexuar një hutbe të tij të xumas. Në të njëjtën mënyrë edhe sot do t'ju paraqes një tjetër hutbe, pjesërisht të përmbledhur e pjesërisht ashtu siç është ajo. Duke shpjeguar ajetin "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", unë kam krijuar gjindet dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. Hazrat Kalifi i dytë i xhamatit musliman Ahmedia thot: ky është ai sunim i lartë për të cilin u krijua njeriu. Por filozofët të mëdhenj dhe studiues të ndryshëm ngrejnë pyetjen: a u plotësua qëllimi i krijimit të njeriut? Zoti i Madhërisëm a arriti të merrte atë shërbim prej njeriut për të cilin ai e krijoi atë? Njeriu a e ka përmbushur në të vërtetë këtë qëllim? Përgjigja e këtyre pyetjeve është jo. Më pas ata pyesin: nëse ka një krijues që ka krijuar njeriu, atëherë pse nuk u arrit suksesi në këtë qëllim? Të dërguarit e Zotit të Madhërisëm vinë për të dhënë përgjigjen e kësaj pyetjeje. Ata përhapin një frymëzim të atill të mirësisë, duke parë të cilin edhe armiqt detyrohen të pohojnë se ky qëllim është arritur. S'ka dert, edhe sikur na duhet të presim 1000 ditë për ta pritur atë ditë të vetme. Kohën e profetëve edhe Zoti i Madhërisëm e ka quajtur natë të Kadrit. Ai thot, për atë natë të Kadrit ai thot: Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Nata e Kadrit është më e mirë se sa 1000 muaj. Do me thënë, edhe sikur të flijohen njerëzit e tërë shekullit vetëm për atë natë, do të jetë e pakët kjo sakrificë, karshi bekimit që bota e gëzon përmes profetëve. Atë vit, unë kisha mbajtur disa hutbe për reformë shpirtërore. Pra, bëhet fjalë për vitin 1936, kur kalifi i dytë
i xhamatit kishte mbajtur disa hutbe në të cilat u kishte tërhequr vëmendjen antarëve të xhamatit që ata duhet të japin sakrifica të mëdha për të arritur qëllimin madhor të ardhjes së Mesihut premtuar alayhis salam. Por kjo nuk ishte vetëm për atë vit, madje është një nevojë edhe për sot e madje do të jetë i tillë edhe në të ardhmen. Kalifi i dytë vijon për sa i përket fitores në bindje, ne tashmë e kemi arritur në përbot, por ka akoma punë për të realizuar praktikisht fitoren e Islamit, sepse pa ardhur në jetë kjo e dyta, nuk mund të kemi ndikim tek kundërshtarët. Domethënë, duke dhënë shembullin e fitores praktike, ai thot, shembulli i thjesht i saj është vërtetësia. Si vepron ajo nga ana praktike? Ajo është diçka që e ndjen edhe armiku. Ai nuk arrin ta shikojë besimin dhe sinqeritetin e zemrës, por vërtetësinë mund ta shohë. Në të vërtetë, vërtetësia bën ndikim të jashtëzakonshëm. Edhe sot disa jo ahmedian, Hazuri thot, edhe sot disa jo ahmedian më shkruajnë kur shohin atributen e vërtetësisë të ndonjë ahmedian dhe i lëvdojnë. Në të njëjtën mënyrë nganjëherë vijnë edhe shqetësime. Më shkruajnë se filanin e kemi besuar sepse ishte ahmedian, por ai na mashtroi në tregti. Mashtruesit e tillë mendojnë se në tregti ata janë të lirë dhe se çështja e tyre nuk duhet të përzihet me xhamatin. Por ata në fakt po bëhen shkas për ta dëmtuar emrin e xhamatit. Hazrat Kalifi i dytë tregon një ngjarje të Mesihut premtuar alayhis salam, e cila ka lidhje me një padi në gjykat që ishte bërë për një pronë, pra për një tokë të familjes së tij, e cila ishte ngjitur me shtëpinë e komshiut. Komshit nga shumë kohë e përdornin atë tokë dhe e kishin quajtur të veten. Vllai i madh i Mesihut premtuar alayhis salam ngriti padi kundër tyre për ta rrimarr tokën e familjes së tij. Çfarë nuk bëjnë njerëzit për të sajuar dëshmi sa më shumë që me çdo kusht ta fitojnë gjyqin? Edhe vllai i Mesihut premtuar alayhis salam kishte mbledhur shumë dëshmi. Në gjykat, pala kundërshtare i kërkoi gjykatësit, mjaft janë sjell dëshmi, ne duam të dëgjojmë vetëm vllain e tij të vogël, e kishin fjalën për Mesihun premtuar alayhis salam. Do ta pranojmë atë që thot ai. U thirr Mesihu premtuar alayhis salam në gjykat dhe u pyet: A keni parë këta njerëz duke përdorur këtë tokë nga një kohë e gjatë? Mesihu premtuar alayhis salam tha po. Gjykata dha vendimin në mbështetje të palës tjetër. Vllai i tij ishte zemruar shumë, por ai tha se si mund ta mohonte të vërtetën. Pra, ky ishte shembulli i vërtetësisë së Mesihut premtuar alayhis salam. Që edhe kur shikonte humbjen e tij, prap nuk mund ta mohonte të vërtetën. Një herë tjetër, një padi ishte ngritur kundër Mesihut premtuar alayhis salam, se gjoja ai e kishte mashtruar qendrën postare. Sipas ligjit të asaj kohe, nëse dikush dërgonte ndonjë paket, pra përmes postës, dhe fuste edhe një letër brenda, kjo përbënte shkelje sepse konsiderohe se ai i kurseu paratë e tij duke mashtruar postën. Madje kjo konsiderohe si vepër penale dhe autori edhe mund të dënohej me burg. Mesihu premtuar alayhis salam kishte dërguar një shtypshkronje, një paket që kishte material për botim. Bashkë me materialin ai kishte futur edhe një letër, e cila gjithashtu kishte lidhje me temën. Pra, kishte udhëzime dhe sqarime për materialin, dhe ai e kujtonte letrën si pjesë të dërgesës, dhe nuk e kishte qëllimin për ta dëmtuar postën. Pronari i shkronjës, i cili me shumë gjasa ishte i krishterë, kishte bërë kallëzim në prokurori
dhe në këtë mënyrë u ngrit padi kundër Mesihut premtuar alayhis salam. और ये एक Avokati e sugjeroi Mesihut premtuar alayhis salam duke thënë: इसकी सजा duket shumë qartë që pala tjetër e bën gjithë këtë për shkak të kundërshtimit ndaj jush. Në raste të tilla dëshmit nuk kanë ndonjë vlerë. Ju thjesht mohojeni faktin duke thënë se nuk e keni futur në një letër të tillë. भी था Mesihu premtuar alayhis salam tha: nuk ka mundësi. और इसे आप उस Nuk mund ta mohoj atë që kam bërë. नुकसान पहुंचाना मकसद नहीं था. Gjatë seancës gjyqësore, kur gjyqtari e pyeti për vendosjen e letrës, ai tha: "Po, e kam vënë letrën, por nuk e kam vënë për ndonjë mashtrim, por duke menduar se edhe letra është pjesë e materialit." Sinqeriteti dhe vërtetësia e tij bëri kaq shumë ndikim te gjyqtari, saqë ai pohoi që për një vepër të tillë nuk mund të dënojmë një njeri të drejtë dhe me këtë e shpalli të pafajshëm. जो मैंने Kalifi i dytë shkruan: në këtë mënyrë shumë ngjarje kanë ndodhur në jetën e tij. Aq shumë herë u provua sinqeriteti me Mesihut premtuar alayhis salam, saqë avokatët i jepnin respekt të madh. Në një çështje gjyqësore, Mesihu premtuar alayhis salam nuk e kishte marrë Sheikh Ali Ahmed Sahibin për avokat. Dhe ai i shkroi një letër duke thënë se i vinte shumë keq se pse nuk ishte marrë ai për avokat. Ai tha: "Më vjen keq që për avokati thot më vjen keq, jo që dua të përfitoj diçka nga ju duke marrë para, por vetëm se nuk gjeta mundësinë për t'ju shërbyer juve." Sinqeriteti dhe vërtetësia është një veti e tillë që edhe armiqt nuk mbeten pa u ndikuar जिनकी वजह से nga ajo. Avokati Sheikh Ali Ahmed Sahibi deri në fund të jetës së tij nuk u bë ahmedian, por dashuria e tij ndaj Mesihut premtuar alayhis salam nuk ishte as pak e vogël nga ajo që mund të kenë ahmedianët. शेख अली अहमद साहब को वकील नहीं किया, तो उन्होंने लिखा, वकील थे शेख अली अहमद साहब, Jo vetëm ai, çdo kush që ka pasur kontakt me Mesihun premtuar alayhis salam, इसलिए अफसोस नहीं të gjithë कि मैं कुछ लेना चाहता, kështu e donin. बल्कि Në इसलिए qytetin Gjehlem, kur Hoxha Keremdini ngriti padi kundër Mesihut premtuar alayhis salam, atëherë një hindu i cili ishte avokat, Lala Bhim Singh Sahib i dërgoi letër Mesihut premtuar alayhis salam duke thënë që ai do të kishte përnder që nëse Mesihu premtuar alayhis salam do të merrte djalin e tij si avokat, sepse djali i tij kishte mbaruar doktoraturën në drejtësi. Ai nuk ishte ndonjë avokat i thjesht, por ishte dekani i fakultetit të drejtësisë dhe më vonë do të bëhej edhe gjyqtar i gjykatës së lartë në Indi. मौलवी करमदीन साहब ने अपने Pra, ने आप पे मुकदमा किया, Lala Bhim Singh Sahibi लाला भीम i bëri kërkesë modeste Mesihut premtuar alayhis salam për arsye sepse gjatë kohës kur Mesihu premtuar alayhis salam jetonte në Sialkot pra në vitet e rinisë së tij, ai e pa që sa i sinqert dhe sa i vërtet ishte Mesihu premtuar alayhis salam dhe prandaj gjatë gjithë jetës kujtonte se do të kishte përnder nëse do t'i bënte ndonjë shërbim Mesihut premtuar alayhis salam. Vërtetësia është diçka që bën ndikim të jashtëzakonshëm, jo vetëm te tanët, por edhe te tjerët. Profetët vinë në botë dhe vendosin pikë dhe vërtetësinë dhe japin të tillë saqë shikuesi nuk mbetet pa u ndikuar. Me ardhjen e tij në botë, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk shpiki pushka dhe topa, e as nuk tholli makineri për zhvillimin e zejtarisë. Atëherë çfarë ishte ajo që i kishte dhënë botës? Mbrojtja e së cilës ishte përgjegjësia e ndjekësve të tij. Ishte pikërisht shpirti i vërtetësisë dhe ishin virtytet e tij të larta, sepse këto kishin humbur nga bota. Ai së pari i arriti vetë, pastaj këtë thesar ia dha edhe botës. Sahabët, fëmijët e tyre, fëmijët e fëmijëve të tyre dhe gjithë pasardhësit e kishin për detyrë thesari. Kur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i zbritën ajetet e para të Kuranit, ai u friksua nga barra e rënë me të cilën po ngarkohej prej Zotit të lartësuar, sepse ishte i ngarkuar të përçonte mesazhin në të gjithë botën. Pas kësaj shpalljeje, i shqetësuar dhe i friksuar, ai shkoi te Hatixha. Ai dridhe nga shqetësimi, andaj kur hyri në shtëpi, i tha Hatixhës: "Mbulomë." Kur ajo e pyeti se çfarë i kishte ndodhur, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ia rrafeu gjithçka. Dhe tha: "Si mund ta mbaj këtë barë një njeri kaq i dobët si unë?" Hatixha radhiyallahu ta'ala anha ju përgjigj: "Kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada." Pasha Allahun, ai kur nuk do të shkatërrojë ty.
आप इस अजीम शान जिम्मेदारी Më pas ajo i dha kuraj duke treguar se çfarë cilësish të larta kishte ai. Njëra prej tyre që tregoi ishte edhe kjo, që profeti i ripërtriu virtytet që ishin zhdukur dhe pasurinë e humbur morale ai përsëri e kishte gjetur dhe ja kishte treguar njerëzimit. जब घर में दाखिल हुए Hatija thot se si mund të lejonte Zoti të shkatrohe një njeri të tillë që kishte gjitha ato virtyte. कि आपको क्या तकलीफ है Realisht, qëllimi i ardhjes së profetëve बस खदीजा ने जवाब दिया कि कल्ला është pikrisht themelimi i kësaj drite shpirtërore dhe morale dhe edhe besimtarve kjo përgjegjësi u jepet që ata të bëjnë çmos për ta ruajtur këtë amanet. Besimtarët padyshim nga dashuria e madhe ndaj profetëve i respektojnë, por në të vërtetë ajo që i bën profetet madhor është pikërisht drita me të cilën ata vinë, pra drita hyjnore me të cilën ata vinë dhe për t'ia përcjellë të cilën botës ata vinë prej Zotit. Pra është mesazhi ai që i bën profetet madhor. Andaj, kur ndjekësit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam bëhen gati të flijohen për mbrojtjen e jetës së tij, atëherë çfarë nuk do të bëjnë ata për mbrojtjen e mesazhit që sjell profeti? Sakrificat që kanë bërë sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam për ta shpëtuar jetën e tij janë të jashtëzakonshme. Na drithërohet zemra e na rrëqethet trupi edhe sot kur i lexojmë ato ngjarje e kur shohim dashurinë e tyre ndaj profetit. Në betejën e Uhudit erdhi një kohë kur profeti ngeli vetëm me një sahab, नूर है जिसे दुनिया ndërkohë armiku qëllonte breshërisë shigjetash drejt profetit, drejt tij pra. Ai sahab ngriti dorën e tij për ta mbrojtur fytyrën e profetit. Shigjetat njëra pas tjetrës i ashponin dorën, por ai nuk e lëvizi as pak. बड़ा बनाता Nga ky vërshim i shigjetave, dora e tij u gjymtua यानी पैरोकार dhe ati i mbeti vetëm një dorë për gjithmonë. Pasi mbaroi betejë e Uhudit, dikush e pyeti, a nuk ndjeje dhimbje kur shigjetat ta përshkonin dorën? मुस्लिम फरमाते हैं Nuk lënkove as për të thënë ai u përgjigj sigurisht që më dhemte, edhe rënkimet i kisha te goja, por nuk rënkoja që të mos më lëvizte dora dhe të mos e qëllonte ndonjë shigjet fytyrën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. और उनकी मोहब्बत को देखकर आज भी दिल में Tani paramendojeni këtë sakrificë. Sot sa zhurmë bën njeriu edhe sikur t'i plagoset vetëm gishti. एक सहाबी Por ai sahab mori aq shumë shigjeta mbi dorën e tij, saqë ajo i u gjymtua përgjithmonë. तीर और पत्थर फेंक रहे थे उस सहाबी ने अपना हाथ हजरत सल्लल्लाहु Po në betejën e Uhudit और उस पर इतने kemi një ngjarje tjetër, kur armiku u tërhoq mbrapa, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kaloi në rreth të malit dhe caktoi disa sahab të shkonin në fushë e t'i shikonin të lënduarit. Në këtë kërkim, një sahab mbriti te një ansar, pra te një musliman Medinas. उसने पूछा E pa që ai ishte në gjendje të rëndë, ishin prerë këmbët dhe duart dhe ishte në grahmat e fundit. Kur sahabi shkoi pranë tij, ai tha se mezi po priste të gjente në një njeri. Nga që ai ishte në momentet e fundit të jetës, sahabi e pyeti nëse donte t'u jepte ndonjë mesazh antarëve të tij të familjes. और कोई तीर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लग जाता तो तुम इस मुस्लिम फरमाते हैं कि तुम इस कुर्बानी का अंदाजा करो और सोचो Sahabi duke vdekur tha, po, dua që ti përcjellësh një mesazh. Thuaju që unë po vdes, por ju lë pas një amanet të shenjtë të Zotit të lartësuar, të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. फिर एक और सहाबी का Ai tha, o farefisi im, ai është i dërguari i vërtet i Zotit dhe shpresoj që ju nuk do të nguroni për të dhënë jetën për mbrojtjen e tij dhe që porosinë time gjithmonë do ta keni parasysh. इकट्ठे हुए Tha, रसूल करीम unë po vdes duke mbrojtur jetën e tij, por edhe ju kështu do ta bëni. शहीद हुआ है और कौन कौन जख्मी हुआ है इस पर बा सहाबा मैदान का जायजा Mendoni pak, गए zakonisht para vdekjes njeriut i lindin në zemër lloj-lloj porosish dhe dëshirash për t'u dhënë e për t'u thënë familjarëve. पता चला Mendon për pasurinë që u alë familjarëve, por edhe në atë kohë ai sahab mendonte vetëm për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nuk i binte ndërmend as për bijt e as për gruan e tij, as për paratë e as për pasurinë e tij. Ati i rinte në zemër vetëm qenia e profetit.
पहुंचा दूं। Dhe edhe familjarëve u thot që edhe ata ta ruanin jetën e profetit në këtë mënyrë, duke u sakrifikuar në çdo mënyrë për hir të tij. Pra njerëzit që bën sakrifica kaq madhore për jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, imagjinoni se çfarë nuk mund të bënin ata për mbrojtjen e mesazhit që kishte sjell ai. जब तक हम जिंदा रहे Çfarë kanë bërë ata për mesazhin që solli profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Le të shohim në një ngjarje tjetër. मैं उम्मीद करता हूं कि वो यानी अजीज रिश्तेदार हमसे बढ़कर Kur lajmi i vdekjes së profetit mbriti të sahabët, गौर atyre sikur ura një mal dhe ata nuk e besuan. जानते थे Madje kujtuan se nuk mund të jetë i vërtet ky lajm, sepse disa hipokrit ende jetojnë dhe se profeti nuk mund të shkonte kaq shpejt. जायदाद और लेन देन के बारे में बताने का ख्याल आता है। जब लोग अपने पसमानदान की Edhe Hazrat Omeri kishte kështu mendonte. Madje ai nxori shpatën nga klefi dhe bërtiti. सहाबी को यही Duke thënë ai që thot se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka ndruar jetë, unë do t'ia pres kokën. Hipokritët ende jetojnë në këtë botë. Prandaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk mund të vdesë. कहते हैं कि तुमसे भी यही उम्मीद रखता Ai ka shkuar vetëm deri në qiell dhe do të kthehet sërish për t'i ndërshkuar hipokritët. Kështu thoshte Omeri. हूं। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के मुकाबले Sahabët thonë që edhe ata kishin marrë veten kur e pan Omerin kaq të bindur dhe planonin se ai thoshte të vërtetën, se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk duhet të kishte ndëruar jetë dhe me siguri kishin gabuar ata që mendonin të kundërtën. न कर सकते होंगे। Sjellja e tyre edhe pse ishte nga dashuria ndaj profetit, por e kundërshtonte mesazhin që kishte sjell ai, sepse Kurani famlar qartë thot, nëse ai do të vdes apo do të vritet, mos do të ktheheni ju nga besimi juaj. वाकया पेश करता हूं। आपकी वफात की खबर साहबा में मशहूर हुई तो उन पर शिद्दत मोहब्बत की वजह से Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu në atë kohë nuk qej aty. हत्ता के बाद Ai kishte shkuar jashtë. ये ख्याल Kur u njoftua edhe ai me njëherë erdhi dhe direkt hyri në shtëpi në dhomë ku ishte trupi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. उमर रजी E zbuloi çarçafin dhe e puthi në ball, ndërkohë i ran lot nga dashuria ndaj tij. Duke ju drejtuar profetit sallallahu alaihi wasallam, ai tha: "Vdekshin prindërit e mi për ju, o i dërguari i Allahut. Zoti i lartësuar nuk do t'ju sjell dy vdekje." मारेंगे Domethënë, nuk mundet që në kohën kur profeti sallallahu alaihi wasallam i erdhi vdekja e kësaj bote, ti vi edhe një vdekje tjetër e cila ishte devijë të ndjekur besime dhe ide të gabuara. जाहिर ये मोहब्बत का इजहार था। Me të thënë këto fjalë, ai doli nga shtëpia par radhët e njerëzve, heqturazi vazhdoi drejt mimberit. Kur Ebu Bekri do të merrte fjalën në mimber, ju afrua dhe po me shpatë të zhveshur qëndroi pranë tij. Ai akoma thoshte se do t'ia priste kokën atij që do të thoshte se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka ndruar jetë. या कत्ल हो जाएं Ebu Bekri erdhi dhe i porositi njerëzit që të heqnin dhe i bërtiti edhe Omerit që të pushonte dhe ta lejonte që atë të fliste e më pas recitoi ajetin e Kuranit famlar: "Wa ma Muhammadun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala." सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का O njerëz, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte vetëm një i dërguar i Allahut. Para tij kanë kaluar shumë profet dhe që të gjithë kanë vdekur. E nëse edhe ai do të vdes apo do të vritet, mos të ktheheni ju nga besimi juaj? और जिसमें अथर को मुखातिब करके फरमाया Më pas, मेरे माँ बाप pas recitimit të këtij ajeti, मौत नहीं लाए Ebu Bekri vazhdoi और दूसरे ये duke thënë: "Man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut." O njerëz, ata që adhuronin Allahun, ta dinë se Allahu është i gjallë dhe nuk vdes kur. "Wa man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat." Kurse ata që adhuronin Muhamedin nga ju, le ta dinë se Muhamedi ka vdekur. Omeri thot, në momentin kur Ebu Bekri filloi ta recitonte ajetin, Muhamedi është vetëm një i dërguar, filluan të më ktheshin mend dhe mu hapën syt. Kur e përfundoi se recituari Ebu Bekri, atëherë kuptova që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam me të vërtet kishte ndëruar jetë. قد خلت من قبل الرسل Po më dridheshin gjunjët dhe sa kaq rash për to, thot Omeri.
Shikoni pra se sa shumë e donte Ebu Bekri profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur mori vesh se ai kishte ndruar jetë, nuk u përmbajt dhe e pusi trupin e tij të bekuar, ndërkohë lotët i binin nga dashuria. Por nga ana tjetër, sa shumë e donte ai mesazhin që kishte sjell profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Omeri bërtiste se do t'i apriste kokën atij që do të pohonte se i dërguari Allahut ka ndruar jetë, dhe shumë sahabë të tjerë ishin bashkuar në këtë mendim. Por Ebu Bekri nuk u tremb, madje me shumë guxim pohon para tyre se çdo kush që thot se profeti Muhammed është i gjallë, ai e beson si Zot, por le ta di që ai ka ndruar jetë, por Zoti, të cilin e adhuronte profeti vet, është i gjallë. Ndikimi i vërtetësisë së mesazhit që kishte sjell profeti sallallahu alaihi wasallam ishte kaq i fuqishëm, saqë sahabët që mbanin shpatat të zhveshura për të luftuar, menjëherë ulën kokën para kësaj vërtetësie dhe u bindën se ai me të vërtetë kishte ndruar jetë. Dashuria që Hazrat Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu kishte ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam shfaqet edhe nga një ngjarje tjetër. Para se të ndronte jetë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, kishte përgatitur një ushtri për të shkuar në Siri e për të quar në Siri e për të ndëshkuar ata që bënin sherr aty. Ushtria ende nuk ishte nisur që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë. Pas vdekjes së tij, Hazrat Abu Bekri u zgjodh kalif. Shumica e sahabëve u mblodhen dhe menduan që ushtria që do të shkonte në Siri të ndale, sepse ishte përhapur frymë rebelimi në gjithë Arabinë. Kishte mbetur Mekka, Medina dhe një fshat tjetër ku muslimanët falin namaz me xhamat. Njerëzit e kishin lënë edhe faljen e namazit dhe kërkonin që nuk do të paguanin zakatin. Sahabët dërguan Omerin te Hazrat Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu, që ai ta ndalte këtë ushtri, sepse po të shkonte ajo në Medinë do të ngeleshin vetëm pleq dhe fëmijë, të cilët nuk mund të bënin ballë rebelëve. Por Hazrat Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu ju përgjigj: a ka fuqi djali i Ebu Kahafas, pra vet Ebu Bekri, babai i tij quhe Ebu Kahafa. Thot, a ka ndonjë fuqi djali i Ebu Kahafas që ta ndal ushtrinë që nisi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Pasha Zotin, rebelet edhe sikur të hynë në Medinë dhe qend t'i zvarrisin kufomat e grave tona në për rrugë. Prap se prap kjo ushtrin do të shkojë patjetër. Kjo tregon se sa shumë e donte Hazrat Abu Bekri profetin sallallahu alaihi wasallam, por nga që ai ishte në pozitën e Sidikut, andaj e dinte që mësimi që kishte sjell profeti ishte akoma më madhor. Pra sahabët e morën mësimin që u kishte ardhur prej Zotit të Madhrishëm dhe e mbajtën fort, derisa edhe armiqt e pohuan se ai mësim nuk ka ndryshuar as pak. Të krishterët, hindu, hebrejnë dhe ihtarët e të gjitha feve të tjera pohojnë se Kurani nuk i ka ndryshuar Kuranit nuk i ka ndryshuar asnjë gërm. Sot disa pseudo studiues po bëjnë zhurmë për të provuar se Kurani ka ndryshuar në rrjedhat e kohës, por ata nuk do t'ia dalin, sepse Kurani është i njëjtë siç ka qenë para 1400 vitesh, gjatë kohës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kalifi i dytë i Mesihut të Islam vijon. Allahu i Madhrishëm ka dërguar Mesihun e premtuar që ai të vendos edhe një herë virtytet e larta të profetit dhe dashurinë ndaj tij në zemrat e njerëzve dhe të rimëkëm shariatin që kishte sjell i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ne duhet të kemi parasysh që edhe ne duhet të mbrojmë këto gjëra ashtu siç i kishin mbrojtur sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Duhet të ketë një dallim midis nesh dhe të tjerët. Duhet të ketë një dallim midis nesh dhe të tjerëve, që të dihet se ne e kemi mbajtur këtë amanet. Gjatë kohës së Mesihut premtuar Islam kishte xhamat të tillë, por pyetja është, a vazhdon e njëjta frymë edhe në brezat e ardhshëm apo jo? A mund të pranoje ndonjë i mençur që ai të gjejë një gjë të çmueshme, por fëmijët e tij të mos e gjejnë atë? Si mund të mendoni atëherë që ata të cilët ja dinë vlerën e mësimit të Mesihut të premtuar Islam të dëshirojnë që trashëgimtarët e tyre të përfitojnë nga pasuritë e tyre, por të mos përfitojnë nga mësimi i Mesihut të premtuar Islam? Allahu i Madhrishëm në Kuranin famlar thotë: "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahun."
jeta e kësaj bote është vetëm si lojë dhe argëtim. Pra, gjërat e kësaj bote janë vetëm për lojë, sikur të jetë një lojë futbolli, kriketi apo hoki. A mund të pëlqente ndonjëri që shteti t'ia merrte tokën, shtëpinë dhe pasurinë dhe fëmijëve të tij t'u linte vetëm një shkop dhe top? Allahu i Madhërisëm thotë se gjërat e kësaj bote janë vetëm si lojë dhe argëtim. Dhe raporti midis botës dhe besimit është i njëjtë që është midis diçkaje të vlefshme dhe lojës. Kush mund të pranojë që trashëgimtarët e tij të marrin vetëm mjetet e lojës e të mos kenë trashëgimi të vlefshme? Por a nuk ka njerëz midis nesh që praktikisht pranojnë një gjë të tillë? Kur fëmia e tyre gënjen, vjedh ose bën ndonjë ligësi tjetër, e mbështesin. Në këtë mënyrë prindërit tentojnë ta mbështesin atë që bën krim. Të tillë janë fajtor së pari sepse i privuan fëmijët e tyre nga edukata e besimit. Po të kishte ndonjë vlerë besimit e ta, nuk do të kishte arsye që ata t'i privonin fëmijët nga ai fesar. Ose nëse nuk arritën t'u jepnin edukatën fetare siç duhet, të paktën kur ata gabojnë, të mos dalin në mbështetje të tyre. Allahu i Madhërisëm në Kur'anin famlar thot: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Bashkëpunoni me njëri tjetrin për mirësi dhe takwa, por mos bashkëpunoni me njëri tjetrin për ligësi dhe gjunahe. Pra, mëkatin e parë që bëjnë prindërit e tillë është jo zbatimi i porosisë së Allahut, ku ai thot: "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O besimtarët, shpëtoni veten dhe familjet tuaja nga zjarri i xhehenemit. Por ata nuk e bën këtë. Kurse mëkatin e dytë e bën duke shkelur porosinë që thot mos bashkëpunoni me njëri tjetrin për ligësi dhe gjunahe. Pra, Allahu i Madhërisëm thot që besimin kujtoni si një bekim, por ai xhamat i cili e kupton, pra i cili jep përparësi besimit mbi botën, vallë si mund të ketë njerëz të tillë në mes tij, të cilët e duan botën më shumë se sa besimin. Edhe nëse nuk mund të tregohen si duhet besimtar, atëherë si mund të bashkëpunojnë, të mbështesin ata që bëjnë gabime të tilla? Nëse ka njerëz të tillë, atëherë si mund të ketë besim njerëzit të tillë në zemrën e tyre? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte ndodhur një herë në gjatë jetës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që sahabët kishin rekomanduar për një njeri që kishte bërë krim, por profeti sallallahu alaihi wasallam çfarë kishte thënë? Tha: "Pasha Zotin, nëse e bija ime edhe Fatmia do të bënte vjedhje, unë nuk do të nguroja të ndëshkoja as atë." Pra, takwaja dhe pastrimi shpirtëror janë bekimet dhe njeriu duhet të bëjë çmos, duhet të sakrifikohet në çdo mënyrë për të arritur këto bekime. Mesihu premtues selam, pasurinë që na dha janë pikërisht këto bekime, janë pikërisht virtytet që ai tregoi dhe ne jemi të obliguar që këto pasuri t'ia kalojmë edhe fëmijëve tanë. Nëse shkujdesemi në këtë detyrë, atëherë të paktën nuk duhet të bashkëpunojmë me ata të cilët punojnë për ligësi. Zoti i Madhërisëm i bëri besimtarët, i mundsoi besimtarët që të provojnë me vepra se këto virtyte janë të realizueshme. Mesihu premtues selam kishte një sahab me emrin Sayyid Hamid Shah Sahib, i cili ishte shumë i sinqert. Aq shumë sa që Mesihu premtues selam e numëronte në 12 dishepujt e tij, edhe këtë i kishte treguar vetë para meje. Një herë një gjë e tillë ishte shfaqur edhe nga fundi i mbar i jetës së tij, pra që ai ishte shumë i sinqert në besim. Një herë djali i tij u përfshi në një grindje në të cilën ai vrau një njeri, pra atë që ishte grindur me të. Ngjarja kishte ndodhur në mënyrë të tillë që të gjithë e kuptonin se
i vrari kishte fajin, edhe ai kishte bërë hapin e parë, edhe në këtë mënyrë कि वो तावन djali i Sayyid Hamid Shah Sahibit kishte dashamirësinë e të gjithë njerëzve, जिसने जो por अल्लाह ताला ने komisari i qytetit Sialkot, i cili ishte anglez, që ishte shumë i rrep, ishte përpiqej bënte çdo gjë për të provuar edhe për të ndëshkuar pra djalin e tij, sepse Hamid Shah Sahib punonte pikërisht në zyrën e tij, इस्लाम ने उनको pra në zyrën e komisarit të këtij anglez, dhe ai donte të provonte se ai ishte kaq i rrep dhe kaq i drejtë, saqë mund të dënoje edhe djalin të afërmin e bashkëpunëtorit të tij. एक दफा उनके लड़के के हाथ से Dhe për këtë arsye ai thirri në zyrën e tij Hamid Shah Sahibin dhe pyeti se a ka bërë vrasje djali juaj. Ai tha se unë nuk e kam parë, por kështu thonë të gjithë, mund të pyesni vetë. Dhe Hamid Shah Sahibi इस कत्ल shkoi në shtëpi dhe i tha djalit që nëse ti ke bërë vrasje, atëherë ti duhet të tregosh të vërtetën. Edhe nuk duhet të thuash gënjeshtër, sepse ndëshkimi që jepet në botën e ardhshme është më i rreptë se sa ndëshkimi që jepet në këtë botë. Këto ishin fjalët e tij. Dhe ndërkohë të gjithë njerëzit i thonin se pse e çonte djalin për dënimin me vdekje, por ishte mrekullia e Zotit që gjyqtari që ishte caktuar për këtë gjyq ishte gjithashtu një lojtar i kriketit, edhe djali i Hamid Shah Sahibit ishte lojtar sportist për kriket. Kur kjo çështje u diskutua në klub, तो वहाँ मौजूद न था, लेकिन pa pranimin e djalit të tij, ai mori parasysh gjitha rrethanat dhe sipas ligjit të asaj kohe, magjistari gjyqtari nëse vet i rrezon dëshmit duke i quajtur të paqena, ai kishte të drejtë të shfaqsonte dikë. Edhe kështu bëri ai, pa e pyetur djalin, e liroi e shpalli të pafajshëm. Pra, edhe pse ai tregoi të vërtetën, por Zoti krijoi rrethana të tilla që kjo ngjarje u zgjidh. E njëjta gjë ndodhi edhe me Serzefullah Khan Sahibin. Djali vllai i tij i vogël kishte bërë një gabim, edhe Serzefullah Khan Sahibi ishte në Londër, dhe ai shkroi në një letër vllait të tij se nëse ke bërë ndonjë faj, atëherë duhet ta pranosh, sepse ndëshkimi i botës tjetër është më i rëndë se sa ndëshkimi i kësaj bote. Dhe tha që si vllai i madh të këshilloj që duhet të pranosh fajin nëse ke bërë një gjë të tillë. Po ashtu kemi shumë ahmedian të tjerë të cilët tregojnë vërtetësi të tillë. Në Sialkot një ahmedian i ri i cili kur e pranoi xhamatin e kuptoi që në Islam nuk lejohet të marrësh rishfet, dhe ai pasi e pranoi Islamin shkoi në shtëpi edhe i ktheu gjitha rishfetet që kishte marrë në të kaluarën, edhe aq shumë u rëndua saqë mori borxhe për t'i dhënë ato parat që kishte marrë nga njerëz të ndryshëm. Pra, kështu ka shumë njerëz në xhamat, por ne nuk duhet të gëzohemi nga kaq. Ne duhet të mendojmë që i gjithë xhamati duhet të jetë i tillë. Pra, unë dua të tërheq vëmendjen anëtarëve të xhamatit të vlerësojnë këtë amanet. Mesihi premtull Islam erdhi edhe ai nuk na dha pasurit, nuk na dha qeverit, nuk na dha para apo mjetet e tjera të kësaj bote, por atë që na dha ai është pikërisht vërtetësia. Nëse ne do të lajmë duart edhe nga kjo pasuri, atëherë do të jemi shumë fatkëqin. Kjo pasuri na erdhi pas 14 shekujsh. Prandaj është detyra jonë që ta vlerësojmë. Mesihi premtull Islam na dha Islamin, na tregoi që virtytet e Islamit mund të aplikohen edhe sot. Me shembullin e tij na tregoi një ngjarje që ndodhi në jetën e tij. Prifti krishter Martin Clark kishte ngritur padi kundër Mesihut premtull Islam duke akuzuar që ai gjoja se kishte dërguar një njeri për ta vrarë atë. Në këtë padi ju bashkuan priftit edhe hoxhallarët e atij vendi. Vet Molvi Muhammad Hussein Batalvi, dietari i famshëm i Indis, kishte ardhur për të dhënë dëshmi kundër Mesihut premtull Islam në gjykat. Ai
Mesiu premtuar selam para prakisht kishte marrë njoftim prej Zotit, shpallje prej Zotit, që në këtë gjyq do të vijë edhe një hoxh i cili do të poshtrohet, ndërsa Mesiu premtuar selam do të dalë pa fajshëm. Edhe pse ai kishte marrë shpallje para prakisht që hoxha që do të vinte do të poshtrohet, edhe në raste të tilla profeti ose njeriu që merr shpallje edhe përpiqet, pra përpjekjet justifikohen për të realizuar shpalljen, por çfarë ndodh? Avokati i Mesihut premtuar Islam ka qenë Fazldin sahibi, i cili vetëm ka treguar që gjatë gjyqit erdhi një kohë kur ai donte të bënte një pyetje Muhammad Hussein Betalvit, një pyetje të tillë e cila do të poshtronte atë. Por Mesiu premtuar Islam kur mori vesh që unë do t'i bëj këtë pyetje gjatë gjyqit, ai menjëherë më ndaloi dhe nuk më lejoi. Dhe tha se ne nuk mund të durojmë pyetje të tilla qoftë për armikun. Fazldin sahibi e këshilloi që me këtë pyetje çështja e tij do të forcohet, edhe nëse nuk e bëjmë këtë pyetje, ai do të vështirësohet. Pra Mesiu premtuar Islam do të vështirësohet, por Mesiu premtuar Islam nuk e lejoi. Pra ishte një pyetje për jetën private të Molvi Muhammad Hussein Betalvit. Edhe pse ishte e vërtet, por Mesiu premtuar Islam nuk e pranoi që të bëhej një pyetje e tillë për të. Fazldin sahibi nuk ishte Ahmedian, madje ishte një antar jashtëzakonisht aktiv të xhamatit Hanafi. Dhe ndaj kishte kontradikte me Mesiun e premtuar Islam në fe, por çdo herë kur u sulmua karakteri i Mesiut premtuar Islam midis hoxhallarëve, ai që i pranishëm nuk qëndroi dot pa reaguar duke thënë që ai Mesiu premtuar Islam ka virtyte të jashtëzakonshme dhe dietarët e tij nuk mund të bëjnë ballë para tij. Pra, Mesiu premtuar Islam edhe pse paraprakisht kishte marrë shpallje që Molvi Muhammad Hussein Betalvi do të poshtrohe, por ai nuk bëri ndonjë hap nga ana e tij për ta realizuar këtë. Por çfarë ndodh? Zoti krijoi rrethana të tilla që kur ai u thirr nga komisari edhe para tij kur ai ishte ardhur si i akuzuar për vrasje, por komisari i cili ishte shumë kundërshtar, por sa e pa fituren e Mesihut premtuar Islam, menjëherë solli një karige që ai të ule para tij. Ndërkohë erdhi edhe Muhammad Hussein Betalvi, por ai vinte si dëshmitar. Dhe kur e pa, ai ndërkohë shpresonte që Mesiu premtuar Islam do të ishte në pranga, por kur e pa që ai ishte ulur me hijeshi para komisarit, u zemrua dhe i kërkoi komisarit që edhe atij t'i jepte një karige, por komisari i bërtiti dhe tha se jo, juve nuk do t'ju jepet karige. Pra, kjo ishte ajo që si Zoti bëri që Mesiu premtuar Islam, edhe pse nuk bëri asnjë përpjekje të lejuara për ta poshtruar atë, por vetë Zoti bëri krijoi rrethana të tilla që ai doli pa fajshëm edhe dëshmitari që hoxha u poshtrua. Vetë Mesiu premtuar Islam thot, ne e kemi shuar zemërimin kurse mëshirën e kemi ndezur. Tani duhet të shohim se sa njerëz kemi në xhamat që përmbahen kur zemrohen. Shikoni Mesiun e premtuar Islam, që ai nuk pranonte poshtrimin e armikut, edhe pse duke treguar të vërtetën. Por ka njerëz të cilët nuk ngrojnë të shajnë, madje edhe të grinden me të tjerët. Pra, xhamati ynë duhet i krijojë virtytet e larta që na tregoi Mesiu premtuar Islam me shembullin e tij. Dhe nga ana tjetër, edhe duhet mbetje të plot në zemër liksin. Mesiu premtuar Islam kishte të dyja këto cilësi që tregojnë se besimtari i vërtet është jashtëzakonisht i matur. Pra, një prift hindu, Lekram, që ditë për ditë shante profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur erdhi dhe i tha selamu aleikum Mesiut premtuar Islam, ai nuk ia ktheu selam atij, sepse prifti në fjalë fliste keq për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por nga ana tjetër, Mesiu premtuar Islam ishte kaq i mëshirshëm, saqë nuk duroi dot poshtrimin e atij që fliste keq për të. Pra, për veten Mesiun premtuar Islam, siç u pa në ngjarjen që kam përmendur më lart. Pra, edhe pse ai me të drejtë mund ta poshtronte Molvi Muhammad Hussein Betalvin, por nuk e bëri një gjë të tillë. Hazrat Kalifi dytë thot, mbani mend
Ai që nuk u mëson virtyte fëmijëve të tij, ai është armik jo vetëm i fëmijëve të tij, por edhe të xhamatit, edhe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe edhe i Zotit. Unë shpesh herë ju jap këshilla të ndryshme në hutbet e mia. Këtë e bën çdo kalif, edhe unë sot hazuri, por kalifi i dytë thot, derisa ju këshilloj në hutbet e mia, shoh përmirësim sado pak qoftë. Por kur nuk ju jap këshilla, atëherë pas një farë kohe ndikimi i tyre zbehet. Duke dhënë shembullin e një lodre që në anglisht quhet Jack in the Box, Hazrat Kalifi i dytë thot, është një lodër që ka një kuti e në të cilën ka një kukull me sust. Kur e mbyll kutin, njeriu që është në formë kukulle qëndron brenda dhe kur ja heq kapakun, ai del për jashtë. Kjo është gjendja e atyre njerëzve, të cilët vazhdimisht duhet t'i këshillojmë, sepse sapo të heqtim ata dalin për jashtë. Pra, Zoti nuk i dha askujt kaq shumë kohë, por Zoti nuk i dha askujt kaq shumë kohë që ai të këshillojë gjatë gjithë kohës. Prandaj duhet që njeriu të bëhet besimtar. Vetëm atëherë ai mund të vijojë rrugën e mëtejshme. Ky dy luftim do të vazhdojë derisa njeriu nuk bëhet besimtar. Prandaj ju këshilloj, dëgjojini me vëmendje dhe praktikojini aq shumë saqë ajo të bëhet pjesë e jetës suaj. Ky është edhe sekreti i përparimit të xhamatit dhe pikërisht ky është që e bën njeriu rob të vërtet. Pra ka nevojë që anëtarët e xhamatit të ndjejnë se Zoti i Madhrishëm i ka ngarkuar me përgjegjësi të madhe duke dërguar Mesionin e premtuar selam. Njeriu edhe sikur të ketë dobësi sa malet, nëse ai ka vullnetin për të larguar ato, nuk është të vështirë për të. Hazreti Isa alayhis salam ka një thënie të famshme. Ai thotë, nëse keni qoftë një grim besimi në zemrën tuaj, mund t'i lëvizni edhe malet nga vendi i tyre. Kuptimi i kësaj thënie është pikërisht kjo që mëkatet le të jenë të mëdha sa malet. Njeriu mund t'i asgjësojë ato edhe sikur të ketë një grim besim në zemrën e tij. Në momentin kur besimtari vendos fuqimisht që atë nuk mund ta pengojë asnjë pengesë, të gjitha pengesat i largohen nga rruga. As Kalifi i dytë vijon, sot dua t'ju them miqve të mi që të edukojnë veten me virtyte, po ashtu edhe fëmijët e tyre dhe të rinjtë e xhamatit ton. Largojini të gjitha veset si gënjeshtra, vjedhja, mashtrimi, pabesia, dredhia, përgojimi e tjetera, derisa ata që krijojnë ndonjë kontakt me ju të pohojnë që jeni njerëz të mirë. Mbajini mend mirë, u deshën 3000 vjet për të ardhur ky bekim që na erdhi përmes Mesiut premtuar selam. Nëse ne nuk do ta vlerësojmë këtë dhe ky bekim do të spostohet edhe për 3000 vjet të tjera, atëherë gjithë brezat që do të lindin në mes do të na mallkojnë. Andaj përpiquni që t'ua jepni mirësitë tuaja edhe fëmijëve tuaj. Më pas ata t'u japin fëmijëve të tyre, e ata njerëzve që do të vinë më vonë, e kështu me radhë. Dhe ky amanet të vazhdojë të jetë i mbrojtur kaq gjatë, saqë ne të fitojmë shpërblimin e Zotit për mijëra vjet, sepse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që nëse ndokush themelon një mirësi, ai do të shpërblehet derisa ajo mirësi vazhdon të mbetet e derisa njerëzit vazhdojnë të përfitojnë nga ajo. Themeluesi i mirësisë fiton shpërblimin e gjithë të shpërblyerve të tjerë që vinë pas tij. Pra, ne edhe amanetin e kemi madhor, andaj edhe shpërblimin mund ta kemi madhor. Për këtë duhet të përpiqemi. Allahu i Madhrishëm na mundsof për mbushjen e kësaj porosie siç duhet. E ne ta plotësojmë, ta mbajmë fort amanetin që kemi marrë nga paraardhësit tan. Po ashtu ata që e kanë pranuar këtë amanet duke bërë bejt, Zoti i bëft edhe ata që ta mbajnë fort e t'u përcjellin të tjerëve dhe kështu ky detyrim të përmbushet siç duhet brez pas brezi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر